Po si që dini, tashme ka ngaluar gati më shumë se një vjet që sërbët kanë lëshuar institucionet e Kosovës, nuk janë institucionet e Kosovës, dhe kur do të mbyllet kjo proces i tanishëm, dhe temi nëse mbyllet, atëherë do të edhe të shihet se si do të ndodhë kjo integrim i sërbët Kosovës. Për shambu në prokurori, gjyqësi, në polici, dhjetë që sërbë, po ishë policët sërbë, prokurore dhe gjykatë sërbë kanë mund dërheqë në mënyrë kolektive, aso kohë, dhe dash një pikpyetje që shtrohet këtu në Prishtinë është si do të ndodhë reintegrimi tyre, a do të ndodhë kthimi atyre që ishin dhe që patën mund dërheqë, apo do të ndodhën konkurse të reja, rekrutime të reja me një proces krejtësisht të ri, i cili faktikisht edhe do të merrte kohë. Pra kretë të jënë pikpyetje të cilët është pak shqirë për t'i parashikuar sot, e veçanërisht si që thamë në një situatë të boshllëkut politik edhe të zgjedhjeve që cilët pritën të ndodhin edhe në Amerikë, sepse ndoshta nuk është tema e sotshme, por një nga temat tjera është paparashikueshmëria e ndonjë fiture eventuale të votit Trump, sepse si shnihet me politikat e tij jo konvencionale, atë do të kishte një ndikim të një përmbytje komplet të proceseve të tanishme në Ballkane, veçanërisht në Kosovë. Pa jemi në një fazë të një poshtëllëku dhe të një status quo e cila është pak shqipë të parashikuar se si do të paracitët.